papritur, vazhdon historia e Ritvanës dhe Argjendit. Dyshja do të përballen në gjyq. Ritvana dhe Argjendi ishin dyshja e parë e sezonit të dashurisë që shumë kush e besoi se do të dalin çift. Pas disa takime ku shfaqeshin shumë të afërt, ato ndan rrugët me shumë akuza kundrejt njëri tjetrit edhe pse tashmë asnjëri prej të dyve nuk është pjesë e programit. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Historia e tyre ende vazhdon. Në një bisedë me ndjekësit ku Argjendi tha se e ka shoqe të ngushtë, Ritvana e ka përgënjeshtruar duke paralajmëruar përballjen në gjykatë. Gënjeshtër siç e ka dhe zakon. A ke shoqëri me Ritvanën? Pyet një ndjekës Argjendin. Po, dhe e shoqe të ngushtë madje, ka qenë përgjigja e tij. Mirëpo, përgjigja e Ritvanës ka qenë: gënjeshtër siç edhe e ka zakon. Më kanë shkruar shumë prej jush dhe më kanë dërguar me foto, por kam zgjedhur të mos reagoj, sepse s'më intereson. Gjëra do të zhvillohen më shumë se kaq, pranë institucioneve të duhura dhe prandaj nuk e kam të nevojshme as unë, as ju në një luftë mestori të padëshiruara, ka shkruar Ritvana. Rikujtojmë se Argjendi u largua më parë se Ritvana nga programi me pretendimin se ka një të njohur jashtë, por Ritvana e quajti atë biseksual, ndërsa i Ritvanën si një lojtare e cila e udhëzonte se çfarë të bënin në kamera për vëmendje. Gjithashtu, të dy do të shihen në institucionet përkatëse siç është gjykata.